Mungesa e fuqisë punëtore të kualifikuar po shndrohet në një boshllok të rrezikshëm për bizneset në industrinë e hotelerisë. Ndërsa paga dhe përfitimet në industri janë përmirësuar, restorantet, kafenet, picerit dhe baret janë të dëshpëruar për shpërndarësit, kuzhinierët, kamarierët, banakierët, stafin e kuzhinës, portierët dhe madje edhe stafin administrativ. Treguese është mungesa e shpërndarësve të ushqimit dhe kafes, të cilët ofrojnë shërbime me dy rrota, pasi tashmë janë vështirë të gjenden. Rritja e platformave digjitale, të cilat mbajnë pjesën më të madhe të tregut të blerjeve dhe dërgesave, ka çuar në bizneset e cateringut që operojnë me më pak shpërndarës se sa u nevojitet, pasi kërkesa te kalon pjesën më të madhe të ofertës. Mungesat e para të shoferve të dërgesave u shfaqën gjatë pandemisë, pasi shumë biznese hotelerie dhe kafeje ofruan shërbime të tilla për të mbijetuar. Sipas deklaratave të vetë menaxherëve, aktualisht numërohen mira vende pune bosh, por ata theksojnë se problemi kryesor në kanalin e cateringut ka të bëjë me pamundësinë e gjetjes së punëtorëve për të gjitha pozicionet, jo për dërgesat. Siç raportojnë biznesmenët e sektorit, tashmë nuk ka pothuajse asnjë dyqan në industrinë e kafeneve që të mos ofrojë edhe ushqime. Edhe një kafene lagjeje ka në menu sanduiç, burger ose pizza. Kjo do thotë se ai automatikisht ka nevojë edhe për një kuzhinier. Për të mbuluar të gjitha vendet bosh të punës, pronarët e restoranteve bëjnë zbritje. Për shembull, një dyqan që ka nevojë për 6 punëtor ka 3 ose 4, ndërsa pjesa tjetër e vendeve të punës mbeten bosh.